Mënisë të 8 tetor, në ambientin e shkollës filore në fshatin Bistris në veri të Kosovës, Mitrovic ishin mbledhur banorët e tri fshatrave, Ceroj, Kosov dhe Bistric për të pritur vizitën e aktivistëve të Lëvizjes Vetëvendosje. Këta banor u shprehen se janë të të zhgënjur nga elita politike e deritanishme, e cila than se i viziton vetëm një herë në 4 vite dhe se gjendja atyre vazhdon të jetë e mjerueshme si nga ana ekonomike e sociale edhe ajo e sigurisë. Më pas aktivistët Gjelal Sfeshja dhe Albin Kurti folën për nevojën e organizimit të banorëve sepse problemet e tyre janë problemet të përbashkëta dhe duhet të zgjidhen në mënyrë kolektive.